me zotimin që do të ndalojmë importin e plerave në Shqipëri, ndërkohë sot me një ligj që keni çuar në parlament i keni hapur rrugën importit të plerave sërish në një mënyrë pak më të moderuar se ai ligj që ishte, por në thelb duke cënuar shkakun kryesor për cilin u ndaluan në 2013-ën dhe shkakun kryesor për cilin në 2011-ën u bashkuat me shoqërinë civile dhe ambientalistët për ta penguar këtë ligj. Çfarë ka ndodhur? Pyetja është sepse s'dua të merrem, çfarë ka ndodhur? Çfarë ju bëri të ndroni mendim, të shkelni një zotim, të shpërfillni disa vota, shumë vota siç thoni që keni marrë për të ardhur tek plerat? Shpresoj që kur flas mos më ndërpresësh. Shpresoj që ju të jepni përgjigje që mos ju ndërpresë. Qofse ju mbani fjalim dhe bëni propagandë, natyrisht që do ju ndërpres. Patjetër. Unë do them shumë shkurt dhe shumë thjesht që ajo që kam thënë në atë intervist, të gjitha gjërat që kam thënë në atë periudhë për këtë çështje, nuk lëvizin asnjë presi. I them prap. Do më thënë nuk do kemi ligj për plerat? Që Shqipëria nuk mund të importoj plera. Thënë kjo, unë besoj që po bëhet për ditë më e qartë për të gjithë ata që për shkak të mungesë informacionit apo për shkak të propagandës që synon të luaj me emocionet e tyre, ka një ndjeshmëri shumë të lartë dhe që plerat janë mbetje të cilat nuk mund të ripërdoren më dhe për këtë arsye digjen ose gërposen. Këtu s'flasim për plera dhe në ligjin e ri që kemi bërë, që nuk është kryekput ligji i shkuar, po është kryekput ndryshe nga ligji i shkuar, ne kemi ndaluar e zeza mbi të bardhë çdo formë importi të plerave për arsye djegje apo gërposje në Shqipëri. Mfal, zotëri.